Po shikojmë se si futbolli nuk është më vetëm një lojë me top, por është ekonomi, zbavitje, madje edhe pushtet. Ja si e përshkruan këtë pushtet presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka. Në fakt futbolli është lojë magjike, është lojë e bukur dhe që ka ndikim në ekonomi, ka ndikim në jetën sociale të vendit, ka ndikim në mirëqenien e vendit për atë që prodhon, padyshim që prodhon të ardhurat financiare, por jo me qëllim fitimi, po qëllim riciklimin e vetes, zhvillimin e vetes dhe për ta bërë lojën akoma më të bukur. Është një lloj debati, dikush thotë që futbolli është industri dhe dikush thotë që është lojë, por unë mendoj që është lojë dhe lojë e bukur. Dhe ne duhet ta mbrojmë këtë lojë të gjithë për të pasur të sigurt të ardhmen e tij. Siç e thash, padyshim që lojë e cila duhet menaxhuar mirë, duhet të krijojë shumë të ardhura për të zhvilluar akoma më tej. Në ekipin kombëtar shqiptar ka pas zhvillime, nuk mund themi vetëm në 2016-ën për suksesin, pa dyshim që është kulmi i suksesit që arriti duke marrë pjesë në një nga finalet e kampionatit Europian, Euro 2016, por zhvillimet kanë qenë, le të themi, graduale, vit pas viti u kulmua me atë. Dhe pas 2016 nuk mund themi se nuk ka pas zhvillime pozitive, ka pas paraqitje mbase edhe më të mira se sa 2016, ka pasur rezultate apo fitore kundër ekipeve akoma më të mira, por nuk kemi arritur të kualifikohemi. Kemi dalë vend parë në Nations League në edicionin e fundit, kemi kaluar një kategori më lartë, e cila është e rëndësishme për futbollin dhe për klasifikimin në të ardhme dhe për ato që ne përmendëm më lart për të ardhurat e ekipit kombëtar. Padyshim që në këtë nivel që ka kombëtarja shqiptare, në këtë nivel që kanë gjithë ekipet dhe ekipet kombëtare shqiptare, kanë mundësi që të arrijnë në një finale tjetër europiani apo botërori. Jo gjithmonë futbolli le të themi fiton favorit, jo gjithmonë fiton ai që ka një skuadër më të mirë, po janë shumë komponentë që duhet të bashkohen dhe të arrish rezultatin. Shanset reale të Shqipërisë, ne mund të themi që ishin edhe në këtë edicion për kualifikuese të Kupës Botës, por ndeshja me Polonin nuk ishim me fat, mund të bënim më mirë, mbase edhe mungesat ndikuan shumë. Por gjithsesi shanset reale janë që në 2024 në ekipin kombëtar shqiptar të luftojë realisht për të pasur një vend në 24 më të mirat e Evropës. Personalisht e shikoj futbolli për vlerësimin tim është një lojë shumë serioze. Është më shumë se një lojë. Futbolli është edhe punë. Pa diskutim, unë futbollin e kam pasur pasion, edhe është futbolli është dashuria ime më e sinqertë, por futbolli është edhe punë. Duke parë që futbollistët mbajnë familjet e tyre, edhe paguhen kur janë profesionistë, po flasim. Futbolli normalisht është edhe fitimprurës nëse të ecën ashtu si duhet. Por në Shqipëri është për sa i përket Ekipi kombëtar në vlerësimin tim është drejtimin e Armando Dukës, Zoti Duka, është njësoj si të ishte ekipi Barcelonës e Real Madridit, ose ekipi Spanjës ose Anglisë, të njëjtat kushte ka dhe ekipi kombëtar. Që do të thotë, unë personalisht në ekipi kombëtar jam afruar që në vitin 2001-2002, kur edhe presidenti Duka erdhi në ato kohë. Më kujtohet që ne visheshim në vitin 2001-2002 me kombëtarët e moshave të 15 vjeçarëve, visheshim në përshkallët e Qemal Safës. Sot shikojmë një ekip kombëtar, një stadium model, shikojmë një kombëtar, kemi parë gjithë një kombëtar në Euro 2016 ku Shqipëria u përfaqësua në mënyrën më dinjitoze të mundshme, që do të thotë që edhe ky vend prodhon talente, edhe ky vend ka shumë të ardhme për sa i përket sportit.
përse për këtë ekipit kombëtar kam vlerësimet maksimale. Ndërsa për sa i përket kampionatit shqiptar dhe futbollistave që luajnë ose kanë luajtur, ka shumë nevojë për përmirësim. Unë jam kryetari i sindikatës futbollistave. Ka futbollistë që kanë 20 vite që nuk i paguajnë sigurime shoqërore. Ka futbollistë që lënë futbollin për arsye të dëmtimeve sepse nuk ka sigurime shëndetësore. Pra kur një futbollist ka kaq shumë vite që merret me këtë punë dhe vjen dita del në rrugë sepse ky nuk ka një tardhme. Futbollistët është shumë e kufizuar sepse jo të gjithë futbollistët mund të bëhen trajner. Jo të gjithë futbollistët mund të bëhen specialist futbolli. Pra ka shumë nevojë për përmirësim. Kampionati shqiptar duhet vëmë dorë tek moshat. Pra jemi akoma shumë brava. Siç e tham, ekipi kombëtar e kemi në nivele maksimale, ndërsa kampionati shqiptar, futbolli i moshave ka nevojë të jashtëzakonshme. E para ka nevojë për terrene sportive. Sportistët e rinj nuk kanë terrene sportive ku të stërviten. Ne po shikojmë, jetojmë gjithë në kryeqytet, nuk kemi terrene sportive. Ne po fushat edhe terrene sportive po i shëndrojmë në pallate shumë kaqe. Çdo ditë ne dëgjojmë që sportistë të rinj para të rinj të vjetër nuk kanë ku stërviten. Stërviten nëpër fusha sintetike private. Por kjo është e papranueshme, sepse të mundohemi sa më shumë të minimalisht këto terrene sportive që janë ekzistuese t'i përmirësojmë. Por është bërë një moto e tillë që këto terrene po degradojnë, po bëhen parkinge makinash, i ndrohet njolla në hartë, pastaj edhe bëhen pallate shumë kaqe sepse ne në fund fare ne jetojmë në Shqipëri. Por kur preket një fushë sportive, kur çdo krah politik, të jemi sinqertë që unë nuk jam domethënë luftë hapur me këdo që prek terrene sportive. Ti rikthem sportistave tek sigurimet shëndetësore. Duhet me patjetër që shteti vetë një rregullore që sportistët të jenë të gjithë siguruar nga ana e sigurimeve shoqërore, sepse nëse ne shikojmë një kamarier që punon në një lokal dhe tatimet i shkojnë kamarierit ose i shkojnë pronarit të restorantit pse nuk ka sigurime, kur një futbollist që ka një ndikim publik ku e ndjek publiku dhe nuk ka sigurime, pra kjo është shmenduri. Normalisht edhe ato futbollistë, edhe ish futbollistë që kanë lënë futbollin, njëri ndër to jam unë. Pa tjetër që sigurime shoqërore të papaguara duhet me pa tjetër që gjendet një ligj, një diçka që këtyre njerëzve edhe t'i rikthehen. T'i rikthehen këto sepse ato si vinë edhe pasaportën e ndeshjeve i kanë. Përsa i përket pjesës shëndetësore, të gjithë futbollistët unë i sugjeroj çdo ditë, flas edhe do flas çdo ditë që sportistët, futbollistët duhet me patjetër të sigurohen nga pjesa shëndetësore që i përket klubeve, federatave respektive që të sigurojnë lojtarët, por gjithashtu edhe futbollistët vetë, edhe sportistët, po e zgjeroj gamën më shumë, duhet sigurohen sepse sporti, futbolli më saktësisht, është një lojë dëmtimesh. Nëse ti dëmtohesh edhe ke probleme, një operacion nuk është i lirë sot ku po jetojmë, një operacion shkon 5.000, 7.000, 10.000 euro. Por nëse ti ke sigurimin shëndetësor, mund të paguaj sigurimin, si që ka gjibota. E them gjithmonë, ne nuk e kemi shpikur rrotën, rrotën e ka shpikur disa tjerë, ne hajde të apërdojnë mënyrën e durë. Pra, një rast që do t'ju jap një futbolist, ishë futbolist faktikisht, ku ishte futbolist i Lushnjës, na erdi dhe na u ankua ne si sindikat, po arsye sepse ky vrau gjurin gjatë ndeshje futbolit kategorisë parë, dhe mori një kredi që të shkonte në Kroaci edhe të paguante operacionin, sepse çdo njeri jeton me shpresë që do vi një ditë, do më rikthehem edhe do t'i laj këto borxhe që unë mora. Pra ky futbollist, por operacioni është thik me dy preza, ose kthehesh ose nuk rikthehesh. Ky personazh nuk u rikthy. Pra ky futbollist dogji tre breza, sepse ai vuri shtëpinë e prindërve me kredi. Si gjobë që të lente, që të merte këto 5.000 eurot. Pra, ka sporti shqiptar, ka shumë nevoj, ka pasur shumë premtime ndryshme nga gjithë krahët politik, por asgjë nuk është bërë për sportin. Sporti është lënë gjithmonë për dorën e dytë, për dorën e tretë, kur sportistët kanë ndonjë arritje, të parat janë politikanët që vinë edhe i presin në për aeroporte, si të ishin ato të cirkut. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.